Dëshmi se si familjarët e të pagjeturve paguan para të mashtruesit. Në tragjeditë e tyre, familjarët e personave të pagjetur kanë rënë prej mashtruesve, të cilët u premtuan se doa gjenin familjarët e gjallë të fshehur diku në Serbi. Një ulëmtim i Kallzo.com shpërfaq se si familjarët paguan para të personat që u premtonin se do t'u gjenin familjarët e zhdukur. Skema e mashtrimeve ende nuk është zbardhur, ndërsa prokuroria speciale u kërkon familjarëve t'i raportojnë këto situata. Luljeta Sharanit i është vrar burri dhe 2 djemt. Ajo rrëfen se ju kërkuan para për t'i gjetur të gjallë burrin dhe djemt e saj. E kemi në lagje e kom cek, deri tash atë që kom në lagje, por në sfundi e kom cek edhe me emën. Taj person, më të kënë lullem hiq me su bo merak. Ti ki gjallë. Skyferin me valoni visarin ti ki 3 gjallë. 1.000.000% i ki gjallë. Une, mas nej, tu, edhe që shpresa që dese fundit. Luljeta e thot qartë se personat që i premtonin se burrin dhe djemt i kishte të gjallë, i kishin kërkuar edhe para. Edhe para kanë lypë. Se thëshin që me telefon zoni është i tëne. Une nuk desha me dhonë pare. Arsyeja, thësha bjerë një personin, ta shohim që është. E kush në konë ata, në konë shqiptara, në konë malazes? Shqiptar Gjakovës me konë neshin, ku hetë e dje, në kufi, ata me neshin. Luljeta nuk i ka denoncuar ende mashtruesit. Bekim Blakaj, drejtori i fondit për të drejtën humanitare në Kosovë, konfirmon se në disa raste kanë hasur në situata kur familjarët e të pagjeturve kanë paguar para të mashtruesit. Një rast konkret është i një personit moshuar tashme i ndjer, i cili kishte shitur edhe tokën në një fshat Gjakovës për të dhënë para mashtruesve për gjoja gjetjen dhe kthimin e të birit tij. Në këtë rast Fondi për drejtën humanitare në Serbi ka bën edhe padi, në fakt kallëzim penal dhe pastaj padi në shtetin e Malit Zi, ku është realizu kthimi i një pjesë të vogël të atyre mjeteve, mirë po kur nuk janë kthyer gjitha. Pas disa viteve, nga ky mashtrim i biri i atij personit moshuar është gjetur në varrezat masive në Batajnicë dhe është kthyer. Ilir Morina, prokurori special i cili heton krimet e luftës në Kosovë, kërkon nga familjarët që kanë rënë prej mashtrimeve të tilla të iniciojnë procedurat dhe mashtruesit të dalin para drejtësisë. I bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët kanë njohuri se dikush është duke keq përdorur informacionet për qëllime personale apo me qëllim të ndërhyrjes në procedurë penale, le t'i paraqesin rastet në polici. Komisioni qeveritar për personat e zhdukur ka të regjistruar 1595 persona të zhdukur. Përpos mashtrimeve nga ana e personave të caktuar me qëllim të përfitimit të parave, fati të pagjeturve u përdor edhe për të përhapur dezinformata. Andin Hoti, kryesues i këtij komisioni, tregon përvojën personale kur në një portal u publikua një lajm për baban e tij. Në shtator të vitit 2021, portali me emrin Albanian Post kishte publikuar një lajm duke thënë se eshtrat e veprimtarit Ukshin Hoti do të kthehen në Kosovë. Kemi pas edhe një rast në media, po ne po rikthehem te babi im ku një medium i caktuar pa thonë që po vjen Ukshin Hoti në Kosovë, kështu një titull skandaloz ka qenë për neve. Ne me lezutin media aty po vjen babi jot është koxha një shqetësim, sidomos te halla ime që përjeton rënd dhe ka probleme shëndetësore që është dashur të shkojë në spital më herë pas këtij lajmi. Na shqetësoi familja vetë, unë mendova që edhe shkrua në Facebook që është një gabim, është një keq informim që nuk deshta me bomë të madhe, po fatkeqësia ka qenë kur gazetarja më ka thirrë në telefon edhe më tha kështu bukfalisht atë po rënë se eshtrat e tij po kthehen në telefon. Prandaj ky ka qenë për një shok që nuk më isha me kuptu dhe me besu që del dikush dhe më thot për babin tim, për prindin tim,
përveç që isha kryetari i delegacionit dhe komisionit, për babin tim, ti po rranë se kthehet në Kosovë. Dhe nuk pat me të rrugë tjetër përveç me pa ditë gazetën Fjala dhe gazetarën, po nuk prokuria nuk di çka ka ndërmarrë, deri sot nuk më ka thirrur mua në telefon. Përkundër faktit që lajmi u demantua nga të gjithë, mediumi vazhdon ta mbajë lajmin në faqen e tij të internetit. Zbulimi i fatit të personave të zhdukur është njëra nga temat më të diskutuara në vend. 1595 persona vazhdojnë të jenë të zhdukur, ndërsa autoritetet kanë paralajmëruar edhe gjatë këtij viti zhvillimin e operacioneve në kërkim të pagjeturve.